Rebalanci i buxhetit të komunës së Gostivarit ka përplasur shumicën me opozitën në këshillin komunal të Gostivarit. Imer Musliu nga sektori për financa dhe buxhet theksoi se me rishikimin e arkës komunale parashikohen rreth 40 milion denar mjete shtesë për shkak të shtimit të donacioneve dhe mjeteve financiare për shkollat dhe qerdhet. Musliu dha edhe një sqarim të detajuar para këshillit mbi implementimin e drejtanishëm të buxhetit. Në buxhetin bazë të VSH-ja, e cila është miratuar për vitin 2024, ka qenë 101.135.000 denar. Sipas shkresës të tyre, duhet të rritet në 104.599.835 dinar, ose këtu kemi të me thonë një rritje prej 3.464.835 dinar. Gjithashtu edhe në buxhetin e vit financimit, ku ka të bëhe me shkollat fillore të mesme dhe qerdhet, në buxhetin e vitit 2024 kanë qenë planifikuara 28.888.000 dinar, kjo me kërkesën e tyre dhe me thonë dhe të rritet në 30.730.280 dinar, ose shuma totale dhe me thonë rritet për 1.842.280 dinar. Kurse ndryshime më të mëdhaja ka pusuar buxheti i dotacioneve, i cili ka shumën prej 597.983.000 dinar, kurse ka qenë i planifikuar 573.643.000 dinar, që të thotë se këtu kemi rritjen më të madhe prej 24.340.000 dinarësh. Ndërsa BDI doli me qëndrim kundër rishikimit të buxhetit, pasi që sipas tyre mjetet dedikuar investimeve kapitale ridedikohen për paga, Aziz Dauti, këshilltar nga kjo parti, tha se buxheti i komunës së Gostivarit ka deficit prej 750.000 euro, prandaj shtoi ai, kur parat nuk menaxhohen siç duhet, vjen deri te nevoja e rebalancit. Po ashtu, kërkoi që materiali për rebalancit të jetë edhe në gjuhën shqipe, pasi siç tha, të njëjtën e kanë marrë vetëm në gjuhën maqedonase. Ky rebalans tash, cilën jemi sot të diskutuar dhe më vonë, cilën do ta votojmë, realisht është një rebalans i vonshëm për të vetmen arsye se tash jemi fundi i shtatorit, fillimi i tetorit, shërbimet e komunës, sektori i financave tashmë do të jetë duke përpiluar rebalansin për vit, buxhetin për vitin 2025, a ne tash diskutojmë për një buxhet vitit 2024, por si do qoftë. Në përgjithësi nga totali i materialit cilët na u dërgu, shohim një hyrje për 53 milion denar, do të thonë të gjithë grafave. Nga kjo 53 milion denar, 31 milion i kemi direkt, dhe me thonë, si shumë totale nga dotacionet. Dhe me thonë, të ardhurat cilat vinë nga bugjeti qëndror për projekte, dhe me thonë, të caktume. 18 milion denar i kemi të ardhurat nga tatimet të mbledhura nga qytetarët, është obligimi komunës, dhe me thonë, të mbledhe tatimet. Nështë këtu kanë bënë edhe ato tatime cilët u dërguan qytetarëve gjatë periudhës verës kur erdhën gurbeqit me zarfana për shpia, për si dhe qëfë 18 milion denar janë grumbullu nga tatimet. Si totali për gjithshët, në me thonë, raportit hyrat dala, ki budget sheh dikundi, në me thonë, një deficit prej 45 milion denar apo 750.000 euro. Në me thonë, edhe në një kohë, kur krejt në këtu jemi dëshmitarë gati tre vite si këshill, si grup këshilltarësh, po edhe 7 vite si administratë si jeni, edhe në një kohë kur komuna edhe ndërmarje cilët janë të themelume nga kjo komunë, punojnë në deficit, janë në borxhe, ne sjellim një rebalans i cili nuk shkon në zvoglimin e borxheve, por krijojmë ekstra edhe një borç për 750.000 denar. Lek Dalipi, këshilltar nga BDI, tha se nëse nuk ka kush ua përkthen materialet në Shqip, ai do ta bënte një gjë të tillë pa para. Sa i takon rebalancit, Dalipi tha se buxheti komunal është gënjyes dhe as pak me përfitime për banorët. Edhe buxheti edhe rebalanci është vetëm në maqedonisht, sinqerisht nëse nuk mund të përkthej, unë mund të voluntarisht të përkthej për shumë pak kohë. Prandaj i qëndrojnë në shërbim komunës, qytetarëve për këtë pjesë. Ne qëndrojmë këtu para jush si këshilltar të BDI-s, por edhe si qytetar të shqetësuar, si dikush që beson në fuqinë e komunitetit tonë dhe përgjegjësinë e liderëve tonë. Buxheti komunal
i synuar të shërbej si një udhërfyes për progresin dhe një garanci e mirëqenies publike, patkesisht për ne është bërë burim zhgënjimi, jo efikasiteti dhe mundësisht të humbura. Buxheti tonë si duket, por edhe rebalansit, i mungon vizioni i qartë për të ardhmen. Vit pas viti, ne shohim shpenzime tepërta për projekte që sjellin pak përfitime për shumicën e banorëve tanë, ndërkohë që sektorët vendimtarë, si shëndeti, arsimi, infrastruktura, janë jashtëzakonisht të nënfinansuara. Alarmante është mungesa e transparencës në mënyrën e ndarjes e mjeteve. Qytetarët meritojnë të dinë se ku shkon çdo denar i tyre. Megjithatë, procesi aktual i buxhetimit është i errët, i mbushur me shpenzime të fshehura dhe kontrata të dyshimta. Si mund të besojmë se denarët tanë tatimor përdoren me mençuri kur ka kaq pak përgjegjësi? Ky buxhet është i mbushur me jo efikasitet dhe humbje. Dështimi i kryetarit të komunës për të mbushur premtimet kryesore të fushatës, kur kryetari mori detyrën, u than se gjërat do të jenë ndryshe, do të revitalizohen lagjet, do të krijohen edhe vende të reja pune dhe se pushteti vendor do të jetë transparent. Megjithatë, ja ku jemi ne, disa vite më vonë, duke pyetur veten se ku është ai përparim i premtuar. Infrastruktura jonë po shkatrohet, papunësia në rritje dhe shohim pak provat të kësaj udhëheqje transformuese e cila u premtuar. Këshilltarve të BDI-s u reagoi kryesuesi i këshillit Namik Durmishi. Ai tha se të gjithë duhet të angazhohen për qytetin dhe shtoi se ai vetë është 24 orë në shërbim të Gostivarit. Këtë mund ta bëjmë të gjithë ai, duke shtuar se lëshime ka, por ato mund të tejkalohen nëse gjërat nuk i kthejnë vetëm në debat politik. Aty keni dokumentet, kërkesën dhe pëlqimin, realisht për rebalancin dhe ose për punësimet, për të gjithë i kemi të gjithë dokumentet dhe vendimet i keni gjithë shqipe. E para, dhe më thonë si përgjigje, e dyta, sa i përket pjesës se mbeturinave, ja, një publik informacion duhet ta kemi gjithë të, sepse jemi këshilltarë dhe mbajmë poste publike dhe pse kemi një përgjegjësi shumë madhe nga ndaj qytetarëve. Realisht janë nda disa probleme që ishin i vetë në kontinjera, çfarë gjuajmë, si gjuajmë dhe ku gjuajmë, pa kriter. Realisht. Ne kemi rastin e, ja, unë publikisht dua them ditën e shtun keni mbeturinat inerte ose mbeturinat të cilat nuk duhet të gjuhen në vend e pa vend, ku shërbimi është falas. Vihet, ekziston telefonata, është publike, është ndërmarja e cila ekziston në qytet, dhe të pakten mos e keq përdorim vetë vetën. Realisht, a është gjithçka në rregull? Mas mund të themi se është në rregull, sepse çdo ditë ne edhe pastrojmë, po edhe keq përdorim, ose gjuhem. Realisht, sa i përket pjesës së gjelbrimit, prandaj thash nuk është gjithçka bardhëzi, ashtu si themi, ose zi. Mirë është, kur dalim këtu, thjesht, mos dalim se mbeturinat është problem shumë i madh dhe ta kthejm në atë këndin në aspekt politik, ose të marrim pojena politike, unë për vete jo, po besoj se edhe ndi nuk i ke qëllimin, se Aziz besoj se qëllimi është gjithka e mbara. Sa i përket lekës, se këshilltarit kolegut, lekë mirë është kur flitet për financa, faktikisht edhe unë me profesion jam inxhinier, kam pas pjesë financave, kemi menaxhu projektet financave, kudo, po edhe ti besoj se nuk e di tash, e ke profesionin të financat, mirë është kur përsëri, kur diçka lexojmë aty. Mos e bëjmë bardhëzit, lutem. Rebalanci i buxhetit komunës së Gostivarit kaloi me 16 vota për, 8 kundër dhe 3 të përmbajtur. Ndryshe, ky ishte rebalanci i parë i buxhetit të komunës së Gostivarit për këtë vit.